Juri kem me Lulin dhe Juri Hidin, ikën i lemrojnë qytetarët amerikan, që të mos jenë vërdatë do ketër muajat maja. Edhe shku ke gjithi hajdutave, në gjithë lachit dhe hangën darët, drejka di. Pra shku për t'i parë nga afër pranat e hajdutve. E qa. Atër e këtu për ditë kanë, edhe po t'pytsh ata që... Ska valit, kanë i shpreja të urtë popullore. Nuk dhem shkopi kure ka tjetëri. Që këta e rahat për vetë, këta nështë s'du në protestisht. Dhe në debatin, takimin që kam patur me Juri Kimin, kur kam qenë kryetar grupi dhe në kryetar parlamentit, ju do një stabilitet, ne dumë demokraci. Stabil kemi qenë kote në verjetë. Na 55, 90 kemi qenë antari OKB-s. Nuk pa ma se rezolut OKB-s kërë në Hoxha pushkatoj pa gjyqë, 7.000 shqiptarë pse donin, apo pse mund të artikulonin për miqe e shokë në tavolinë apo në kafe, që duhet shkojmë në Amerikë. Pra, stabil kemi qenë, ka pas më stabil se 25-90 në Shqipëria? As një protest, por ishim, po ti mund të marrësh mendimin e kujtdo. Po ta dakord, nuk do të thotë që jeni pjesë e kësaj bisede. Jo, po dakord, dakord. Mund të marrësh mendimin edhe të presidentit francez. Edhe të Schulzit, edhe të Mogherinit, edhe të Bidenit, merr mendimin e kujt dush. Unë këtu jam për të shpreh mendimin tim. Absolutisht që po. Opozita është drejtën e saj kushtetuese. Po, prandaj ju kam thënë zoti Murizi për të. Po, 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 ti po se këtu për të kuqë sa pse? Se më do qefi nda gjashtë. Absolutisht, ne thjesht po diskutojmë. Po, po, pse? Se më do qefi. Shumë bukur. Dhe qefin unë, për qefin tim nuk marr leje kurkush nga këta sepse edhe këta. Për qefet e tyre nuk na pyesin ne. Shumë bukur. Ne për qefet do vran gjashtë amerikan gjashtë janar, nuk na pyetën ne ata. Komentojmë, diskutojmë, interpretojmë. Nuk po të bëj gjyqje.